Islami në përmjet haditheve 4 Solidariteti social dhe afrimiteti mes njerëzve Arti i tjetuarit në mënyrë islamë Nga e buhurejra trasmetohet se pejkamberi pa që a qof mbi të ka thënë Besimtari është i ingroht e tërheqës Ska do bitek njeri u që sarin të kryoj afërsi me njerëzit Me të cilin njerëzit sarin të kryoj në raportet për aferta Abdullah ibn Omeri trasmeton se i dërguar i Allahut pa që e qofën bë të ka thanë, Bëhu një strejë për atë që në emër të Allahut strehohet të kju. Jepi një ati që kërkon nga ju në emër të Allahut. Përgjigju një ati që ju thërret, kthejani me të mira ati që ju bën një mirësi. Nëse s'gjeni gjë që t'ja këtheni me të mirë, deri të konstatoni se mund t'i jep një lutu për të vazhdimisht. Abdullah i bën amri për cilë se pejkamberi pa që a bitë e ka thënë, ku shdo që të lërgohet nga ferri dhe të hyjë në parajs, leta gjej vdekja me besim në Allahun dhe ditën e gjukimit, leta silet me njerëzit ashtu si kurse do që ata të sillen me të. Nga Abdullah i bën mesudi, trasmetohet se pejkamberi pa që qofën bitë e ka thënë, Atë ju informoj për njeri unë që është bër haram për zjarën e gjehenemit dhe të cilit e zjarë i gjehenemit i është bërë haram? Një njeri që është i afërt, i ngroht, zemërbut dhe lehtësues. Zuhriu për mes enesi bën malikut, trasmeton se pejkamberi pa që a qofën bitë ka thënë. Mos e u reni njeri tjetrin, mos u bëni armiq me zvetët, Mos gjelozoni njëri tjetrin, mos ktheni shpinën njëri tjetrit. Robert e Allahut, bëhuni vlezër. Besimtari se ka të lejuar që me vlajnë e vetë të mos flasë, të qëndrojë i dhëruar, më te përse tri ditë. Ditën e qlirimit të mekës sahabëve të vetë që vite më parë ishin të buar që andej, që ishin përçmuar, që ishin kërcënuar pareshtur, atë ditë kur mund të mërnin hakun, i dërguari u thot Njerëz Allahu e ka abroguar zakonin e krekosjes së kohës së ignorancës atë të lëvdimit me parartësit Njerëzit ndahen në dy grupe të mirë, të devotshëm, të vlefshëm në audiencën hyjnore dhe mëkatar, fatzi, njerëz të pavlerë para Allahut Njerëzit janë fëmijë të Ademit, i cili u krijuan nga toka. Allahu thot: O njerëz, në të vërtet, ne ju krijuam ju prej një mashkulli dhe një femre dhe ju bëm popull e fise për ta njohur njëri tjetrin. Më i nderuari prej jush tek Allahu është ai që i friksohet më shumë atij. Vërtet Allahu është i gjithdijshëm dhe për atë asgjë nuk është e fshehtë. Sipas botëkuptimit islam, i cili njerëzit i konsideron si bita demit, pra që në thelb njerëzit i konsideron si një e tërë, besimi në kryuesin i bën njerëzit më të vlefshëm dhe më të ndershëm. Por ky status ati nuk i jep një privilegj në aspektet të drejtave dhe drejtsis, por e ngarkon atë me më tepër për përgjegjësi. Këtë e pohone dhe fjalla për nga Amerike, njeri u mëj mirë është a i që është më i dobishëm për të tjerët. Muslimanët, ashtu si kurse i dërguar i ka qenë dëshmitar për ta, duhet jenë dëshmitar për të gjithë njerëzit, mbi kyrës të njerëzve, që brengosen për ta dhe për gjegjës që duhet të kryen misionin e tyre konstruktiv gjithë njerëzor. Në këtë drejtim si shëmbull të stilit mardhanjeve ndër njerëzore nga libri hynor, në afrohet a i të dërguarit të fundit pa që e qofën bitë. Në saj të mëshirës sa Allahut, Osole butësisht me ta, o Muhammed, si kur të ishe i ashpër dhe i vrajtë, ata do të lërgoheshin prej teje. Prandaj falu atyre gabimin, kërkoj fali Allahot për ta dhe këshillohu me ata për qështjet të ndryshme. Ky profili të dërguarit Allahot pa që mbi të, na ofron parimet që formojnë mardhenjet tona me njerëzit në kontekstin shëqëror s'ka dyshim se parim bazë është solidarizimi në gjërat e mirë njohura dhe të mirë pranuara. Maruf, si që urdhëron e dhe Allahu, njerëzve u duen të reguar gjerat e bukura, kurse si objektiv kryesor në ofrohet kapja fort pas litarit Allahut pa undar e përqar. Modestia e shmangë fryrien, kryelartësin, rebelizmin, e ngrenë pozitat lartë të besimtarin, kurse fjala i arritë nderin dhe dignitetin. Disa njerës nga fisi mudar, që nga pamja duke i se ishin të raskapitur, vajtën pranë pe i kamberit pa që a ja qofën bitë, i cili me t'i par u emocionua dhe urdhëroj bilalin që të thëriste e zanin. Pas faljes në mazit, mbajti një fjalim, duke nënvizuar unitetin për mes ajetit. O njerëz, friksoju një zotit tuaj, i cili ju kryoj prej një njeriu. Shtoj, njeriu duhet i jap lëmosh nga dinari, derhemi, robot, madje edhe një sa. 3.333 gram gruri dhe rushi qoft edhe sa një hurm. Për një herë një nga e sarët soli një sasi hurmash, më pasë, sahabët që ishin prezent një pas një prun unë gjera të ndryshme. Si përfundim u bën dy grumbuj, njëri me ushtim e tjetri me veshëmbathje. Kjo ndje shmëri e moslimanve u bët drit në sytet dërguarit pa që e qofën bitë, e gzoj pa masat të, e shtu të thot këto fjalë. Ku shpik një zakon të bukur në islam, fiton shpërblimin e punës e vetë dhe të atyre që e ndjekin atë zakonë, pa ju paksuar asa ti e as ndjekësve djekësve ti diçka nga shpërblimi. Ku shpik në islam një tradit të keqe, a i ka më katet e veprës vetë dhe të atyre që e ndjekin atë zekon, pa ju paksuar asa ti e as ndjekësve të ti diçka nga më katet. Dhe një lëmosh qofte dhe një gjysëm hurme, dhe një sadaka gjdo ditë për gjdo kocë këtë trupit, do të thotë që të gjdo qasë të jetës dhe të gjdo gjë të shëndrosh në adhurim. Pe i kamberi i fundit pa që e qofë mbi të, e ka cilësuar si adhurim edhe gjukimin me drejtësi mes dy njerëzve, të ndihmuarit e njeriut që të dëshiron të njitet mbi një kafsh, apo që të dëshiron të angarkoja të, fjallet e bukura, gjdo hapi bërë për në namaz, shmangja një pengese nga rruga e tjera. Kjo pikpamje, është shëndruar një kriter të rëndësishëm në mardhanjet në dërnjërzore të besimtarve. Përveç këtyre këshilave, i dërguar i pa që e qofë në bitë ka dhenë edhe porosin, që të mos kemi të këqi në mesin ton, sepse ajo është një gjendje shkatruese, duke synuar forcimin e mardhanjeve në, në dërnjërzore. A i thotë se ka një koherencë mes raporteve të shëndosha me mjedisin, mes miqësis nga njëra anë dhe besimit nga anë atjetër. Besimtari është njëri shpirtë mirë. Ska do binga i njëri që nuk kryonë raportet të parafërta me njerëzit dhe të cilit si njitën njerëzit e se bëjnë mikë. I dërguar i Allahut pa që e qofën bitë, për këtë qëllim kanë nëzitur edhe shkëmbimin në e dhuratave dhe ka thënë. A ti që i jepet një dhuratë si pas mundësis, leta këthej. Nëse s'ka mundësi t'ja kthej me një dhurat, le ta kujtoj për mirë dhuruesin, nga se personi që përkujton për mirë në fakt është falënderues. Ai që se bën një gjë të tillë është tradhtar. Pejgamberi paqja qoftë mbi të, sugjeron që në sofër apo tavolin të ulet edhe shërptori që ka dhënë mund për ta përgatitur ushqimin, ose ti jepet diçka nga ushqimi. A i ka skicuar një profil besimtari që në mardhanjet ndër njërzore nuk hidhëron, nuk fyën as njëri, pa marë parasysh statusin e ti, që nuk mundohet t'i zbuloj gjendjet diskretet të të tjerve, por që nuk mbetet pasens para gjerave që ndodhin për rreth. Gjatë një fushate, të pejkamberi pa që qofë mbi të hipur mbi një kafsh, erdi një njëri që shikon të djathas e majtës, për të cilin pejkamberi konstatoj se ka një siklet, Andaj urdhëroi e tha: Ai që ka kafsh tepër, letja jap një atij që s'ka. Ai që ka më tepër ushqim, letja jap ça atij që s'ka. Duke u bërë thirrje besimtarve kështu që të jenë solidar, të ndjeshëm ndaj nevojtarëve. Ai e theksoi rëndësinë e solidaritetit në kohë të rënda duke e përgëzuar e shariun, i cili kur dilnin fushat ose kur ishte skamje, e të bonte në një vënd gjithë ushtimin dhe pasta e shpërndante në mënyrë të barabartë. Unë jam prej tyre dhe ata janë prej meje. Një gruaje që i tha pe i kamberit se kishte një qështje që dëshiron të tja shpaloste, ju përgjigj me këto fjalë. Oj nën, ullu në cilin skaj të duosht rrugës, të vijë dhe unë të ulem me ty atyë. Duke rënë në sy kështu me një sjellje gjentile në marrëdhënjet njerëzore. Është shumë i kuptimt fakti që kur thirrej nga dikush për të ngrënë dhe vërente se e shtruara mjaftonte vetëm për të, në vend që të ngrihej heshtazi, i ftonte dhe ata që kishte pranë. Ngjashëm me këtë, edhe dhuratat më të vogla i kanë dharë me njerëzit për rreth Në rastin kur ky gentilitet i pejgamberit pa që e qof mbi të filloi të keq përdoret nga njerëzit pran, që e trazuan lajmtarin, vretja erdhi nga Allahu, i cili donte që atyre të amsonte delikatesën në raportet ndër njerëzore. O besimtar, mos hyni në shtëpitë të dërguarit, përveç rastit kur ju jo është dhënë leje për të ngrënë, por jo të pritni përgatitjen e tij ushqimit. Hyni vetëm kur t'ju thrasin dhe pasit hani, shpërndahuni. Mos qëndroni pas ushqimit për t'biseduar me njëri tjetrin. Kjo, me të vërtet, e shqetson të të dërguarin e a i turpëroj që t'ju athosht e këtë, ndërsa Allahu nuk turpërojt që t'ju athot të vërtetën. Pegamberi pa që e qofë mbi të në një tubim donë se për shëndetjen dhe shërbimin e filon nga e djatha, Kurpa që në të djathë kishte e një tëri, kurse në të majtë pleqët e fisit, për të nderuar pleqët kërkoj nga i riu leje tjaniste nga e majtë. Ky rast flet për lidhë shmërin e të dërguarit për parimet dhe për respektin që kishte për njerëzit. Mardhenjeve ndër njerëzore, a i u ka falur edhe një dimension tjetër. Bëhu një streh për atë që në emër të Allahut strehohet të kju i jepini ati që kërkon nga ju në emër të Allahut. Përgjigju një ati që ju thërret, këtheja një më të mira ati që ju bën një mirësi. Nëse zgjeni gjë që tja këtheni me të mirë, diri së të konstatoni se mund t'i jepni kundrë vlerën, lutuni për të vazhdimisht.